Samoa, nga fshati Peshkpije Shqipërme. Kam filluar investimin që në 94, kundrejt tëra rregullave të shtetit shqiptar, kundrejt tëra lejeve që ndakojnë nga ana urbanistikës dhe nga ana e hipotekës, pengohem, jo vetëm unë, por dhe djali im që të vazhdoj investimet. Shkurt, që të vazhdojnë investimet, duhet të marrësh leje, duhet të rindërtosh, të shtosh investimin, që të ecë si prodhimi. Duke u penguar nga ana hipotekës, sot shteti na ka çuar në zero. Dokumentacionin e rregullt, timin ja paraqes kur të doni, edhe si të doni, po di një gjë, asnjë fije gabim nuk kam gjatë këtyre viteve në dokumentacionin e mbledhur. Unë kërkoj hipotekimin e ndërtesës të djalit edhe time, të cilat janë me leje ndërtimi nga komuna, të aprovuara nga të kërëtëja e qarkut që në 2003-shin, me të tëra veprimet të mbuluara nga bashkia Dropull, nuk kanë gjetur në një gabim, janë shoqëruar për në hipotek, bile, drejtori i hipotekës, bashkia Dropull, i ka arritur deri atje sa është detyruar që të bëjë dhe ballafaqim te prefekti që do zbatohet kjo punë. Ballafaqimi ka bërë që do më dërgoni këto gjëra, edhe unë do përfundoj punën, dhe akoma nuk ka përfunduar. Bile, kërkesës e bashkisë për kthim përgjigje për kërkesën që i ka bërë bashkia për këtë problem, që në nëndor të 11-ës që duhet këtë në përgjigje, akoma sot nuk e ka kthyer. Dhe përse dyti, bashkia i ka kërkuar kërkesë, kërkojnë përgjigje për filash shkres me numër protokolli dhe prapë akoma s'ka marrë përgjigje. Konkretisht, unë mendoj që janë interesat e tyre personali. Na shohin që ne që jemi të rregull, ne jemi të rregull, na shohin me njanë se s'ka ndonjë fitim personal, sepse kur kapin shkelje të këtë tjeret, si duket marrin kanë fitimet personale edhe i ndihmojnë. Për këtë unë mund të jap dokumentacion të rregull që dikush ka ndërtuar pa leje, pa të tëra dokumente, me aluizmin i ka dhënë hipotekët, kurse unë me të tëra dokumentacion të rregull, as me aluizmin nuk ma japin. I ka ndërprer biznesin. Hapur fare se nuk mund të vazhdoj më, mu nuk mund të vazhdoj biznesin, edhe detyrohen që të largohen nga vendi. Mua ma mërmënja e bën në mënyrë kapriçose për mua, sepse nuk i jam nderu. I kam thënë me dokumentacion të rregull, duhet më zbatohet ky vendim. Bile, shtrembëron dhe ligjet të cilat i ka brenda. Dhe këtë mund t'ja pasqyroj. Shtrembëron dhe ligjet për të më bërë presion të cilat i ka brenda. Ai e bën për interesa personale. Do të haj kapriço se ka zënë një karike dhe i duket vetja se është agaj të tërve, jo i ligjit. Hapur fare, ligji për atë nuk ekziston. Reklama e mirë ekziston për të. Ligjin e bën si doja ai dhe gati un jam gati të ballafaqoj me të dhe në televizor. Në qoftë se ai pranon ballafaqim që ta shikoj kush e shkel si ligjit, un apo hipoteka. Po di që ki presion bëhet për atë punë. Sepse të shkelësh kaq me kaq fuqi dhe me kaq pa frik ligjin, duke kërkuar që të zhdukesh një familje këtej e cila ka qenë e rregullt me taksat dhe e rregullt me dokumentacionin shtetësor, mua më duket çudi. I parregullti ka fituar të tëra. Është aluizmi, i parregull ka zënë tokën në mënyrë të parregull, ka ndërtuar në mënyrë të parregull, i ka bërë të tëra, edhe në fund i është dhënë hipoteka. Unë që kam dashur që në 2002-shin, 2003-shin, me dokumentacion të rregull, duke ecur, unë pengohem. Dhe sot investimi im është i mbyllur.